Pse nuk e ke vën kryqin e babës, Luisi i kërkon llogari Kiarës për varsin reagimi i saj lë shumë për të dëshiruar. Varsja që Luisi i ka dhuruar Kiarës duket se shpesh bëhet tem bisede me styre. Mbrëmjen e djeshme Kiara e kishte hequr teksa kjo gjë i ka rënë në sy Luisit. Teksa e pyeti se përse o që i varsen, Kiara me ftohtësi u shpreh se nuk i shkonte me veshjen e ndaj nuk po e mbante gjatë spektaklit. Pse nuk e ke vën kryqin e babës? Po nuk shkonte me veshjen, i thot Kiara. Luisi, pse më i kjar, ajo shkon me gjithçka. Të lutem, Luis, se kam shumë stres, të lutem. Ja ka kthyer Kiara.